Në kuadrë kësaj marveshje, IGFM më seli në Gjermani ka sjedhur 12.940 kg dima për malsin e madhe. Zonja në fjalë, Margarita Kola, me datën 18 janar 2017, ka nënshkruar një deklarat ku i dhuron bashkisë malsi e madhe 12.940 kg dima. Bashkia malsi e madhe është pronare e 12.940 kg dima. Në bazë të kësaj marrëveshje dhurimi, me datën 20 janar 2017, është doganuar sasia e mallit për 12.940 kg dima, veprimi i vërtetuar sipas deklaratës së zhdoganimit, e cila mban datën 20 janar 2017, numër 314. Menjëherë pas zhdoganimit të këtij malli, është bërë dhe stacionimi i ndimave të ardhura në magazinën ndodhur në bypass të Koplikut përballë nën stacionit elektrik, për cilën kanë rënë dakord edhe pala në fjalë. Pas magazinimit të ndimave të dhuruara, për shpërndarjen e tyre është ngarkuar zyra shërbimeve sociale pranë bashkisë malsi e madhe, e cila nga ana e saj ka listën e plot të familjeve përfituese me firmat për kacën. Duam të theksojmë se ndryshe nga sa pretendohet nga zonja Margarita Kola, në asnjë shkresë nuk është cilësuar se një sasi e këtyre ndimave do të shpërndahet për zona tjera jashtë malsisë së madhe. Çdo tentativë për devijuar ndihmat që kanë ardhur për banorët e malsisë së madhe në një destinacion tjetër për qëllime përfitimi është e dështuar dhe ne nuk do të lejojmë që ndihmat e ardhura për qytetarët tanë të përfundojnë në duart e abuzuesve. Gjithashtu ftojmë prokurorinë e Shkodrës, krimin ekonomik, drejtorinë e doganës që të hetojë gjitha rastet kur ka dhurime në qarkun e Shkodrës, pasi kemi informacione se në shumë raste ushtrohet korrupsion i mirëfillt duke devijuar destinacionin e ndihmave. Bashkia Malsi e Madhe nuk do të lejoj askënd të devijoj apo të marr atë që ne na përket. Ajo që është për Malsinë e Madhe, është për Malsinë e Madhe.